Zoti së vërtetës dhe drejtësisë është në anën e Partisë Demokratike në zgjedhjet presidenciale të këtij viti në SBA. Kështu thënë pritëtorët hindu në fshatin stërgjyshor indian të kandidatës Kamala Harris. Në një fshat i rrethuar nga fusha me rër, thellë në shtetin jugor të Tamil Nadu, ishte dikur shtëpia e gjyshit nga nëna e Harris. Një fotografi e madhe e Kamalas e busqeshur qëndron në hyrje të fshatit pranë tempullit kryesor. Lutjet e komunitetit filluan atje një ditë pasi presidenti Joe Biden u tërhoq nga gara, duke i hapur rrugën Harris për t'u ngjitur në krye të biletës dhe pritet të vazhdojë çdo ditë deri në ditën e votimit. Disa orë pas lindjes së diellit, kur e prifti bëri për ulje dhe oferta ëmbëlsirash perëndis hindu të së vërtetës dhe drejtësisë, të cilit i është kushtuar tempulli shekullor. Ne u lutëm për të dhe ajo u bë nënkryetare, tha prifti budist. Me bekimin e hynisë sonë të plot fuqishme, ne jemi të sigurt se ajo tani do të bëhet edhe presidente. Një tjetër imazh i madh i Harrisit qëndron në jashtë portave të tempullit, i stolisur nga vepra arti të ndërlikuara dhe dhjetra fshatar, u mblodhën në atë ambient. Emri Harris shfaqet në një listë të donatorëve në një nga muret e tempullit, por ajo nuk e ka vizituar fshatin që kur u betua si zëvendës presidente në 2021. Harris, 59 vjeç, është lindur në Kaliforni dhe ka lidhje gjaku me Indin nga vjenëna e saj ishmjeke. Ajo ka një prejardhje të ndryshme fetare. Vetë është baptiste, ndërsa bashkëshorti është hebre.